pa përgjithshmëria e bizneseve dhe institucioneve të ndryshme në Lezhë, të cilat e shfrytëzojnë lumindrin për derdhjen e ujrave të zeza, ka krijuar një situatë të pakëndshme për qytetarët. Banorët që jetojnë në afërsi të lumindrin janë ata të cilët vuajnë edhe pasojat të kësaj katastrofe natyrore, ndërsa shprehen se ndjen të rrezikuar për shëndetin e tyre. A jeni banorë kësaj zonës? Jo, kësaj zonës, jo. Jena ma... Sa, a është shësuse për ju kjo aroma e pakëndshme në këtë zonë? Jo, aroma është ose është kanceroze. Na merë të frimë, sa ka le këtu, unë për nuk bërë e këtu, për këtu që për morë e shumë e loqë. Cila me ndoni se për tjetë zhidhja për këtë aromë? Për këtë zhidhja mund tjenë në gjana të pasone, se mund të amirë në nëjërin, se jena njërës, da? Në jena kafë. Për sa vit është vazhdojnë kjo problematikë? Për sa zotën kjo, ka se nuk ka, për shtetë kur, ne herëve, shtetë i vjetë vetë me ta, me nuk u bëjnë zonë. Ndotja vion edhe mëtej, pasi derdhja lumindrin, shkon në det, se bashku me papastërtitë e tij.